Kuvendi i Kosovës brenda një kohë të shkurtër ka mbajtur tri seanca solemne. Ky numër edhe mund të rritet ditëve në vazhdim. Mirë po përkundër mesazheve të fuqishme që dolën nga këto seanca, raportet pozit-opozit mbetën të njëjta. Mbajtja këtyre seancave nga njohësit e çështjeve politike po shihet si tendencë e pushtetit për të relaksuar marrëdhëniet mes pozitës dhe opozitës. Analistët janë pesimist nëse kjo çështje do të ketë sukses. Politologu Donik Sallova thotë se mbajtja e seancave solemne është një farë lloj taktike për të improvisuar gjendjen normale në vend. Megjithatë, Sallova thotë se me këtë lloj forme nuk mund të zgjidhet situata e blokadës në të cilën gjendet kuvendi. Partitë politike më shumë do duhet të fokusoheshin në ndërtimin e dialogut, le të shfrytëzojnë mekanizmat, qoftë atë të presidentit, qoftë ndonjë lloj mundësie të takimit jo formal, për me pa se çka mund të bëjë. Faktikisht, partitë e pushtetit në farë forme e kanë kriju një mundësi për dialog, duke thënë që do të pranonin çdo iniciativë të opozitës për ta hetuar demarkacionin. Sallova thotë se thirrja e seancave është provokim. Pa një marrëveshje politike mes pozitës dhe opozitës sipas tij, nuk duhet të thirret seanca. Kjo marrëveshje politike sipas Sallovës mund të jetë edhe gjetja mekanizmave për të hetuar situatën ose deri tek vendimi i përbashkët për të shkuar në zgjedhje të parakoshme. Edhe analisti dhe sociologu Dukagjin Gorani thotë se partitë në pushtet po mundohen që të zbusin situatën përmes seancave solemne. Madje Gorani thotë që kryetari i kuvendit Kadri Veseli po lufton për imazh publik dhe për kraje të opinionit, pasi sipas tij edhe vetë Veseli e ka të qartë që opozita nuk do të heqë dorë nga bllokimi i kuvendit. Nuk shoh se ky qendrim do të ndryshojë. E tëra që zotri Veseli do të bëjë është të përpiqet ta fitojë për krajin e opinionit, me shpresë që mbështetja publike do të zbrapsë opozitën. Mendoj se po bën punë koti. Pezmi me këtë pushtet është shumë i thellë dhe nuk pres të zhbëhet me seanca solemne dhe vetë lavdrime. Gorani thotë se relacionet pozit-opozit po përkëcohen dita a ditës, edhe pse kjo punë sipas tij ende nuk vrejet më sy. Megjithatë, ai tha se kësaj situate do t'i plasë sherri herdo kur.